Kryeministri Edi Rama ka njoftuar se janë falur të gjitha gjobat e marra deri tani nga këmbësorët dhe drejtuesit e automjeteve, kthehen makinat dhe patentat e bllokuara, ndërsa nesër pensionistët mund të lëvizin për ajrosje deri në orën 11, kur i gjithë vendi është në karantinë. Nesër publikohet lista e bizneseve që do të lejohen javën tjetër, por me protokollin e sigurisë, ndërkohë ndryshon mënyra e marrjes së autorizimit për lëvizjen me makinë. Leja vlen për të gjithë javën dhe nuk merret më tek policia, por tek Albania. Brenda një muaji buxheti i shtetit është rishikuar 2 herë për shkak të emergjencës. Report Televizion ka zbuluar se nga fondet pra do të preken kontrata si ajo e Rapiskanit, e rrugës së Arbrit apo e incineratorëve Tjerë dhe Elbasan. 21 raste të reja me COVID-19 janë konfirmuar gjatë 24 orëve të fundit, nga të cilat 11 i përkasin Shkodrës, 4 në Tiranë, 4 në Krujë, ndërsa Hartës i shtohet edhe Kurbini me 2 raste. Kreu i opozitës Lulzim Basha jep alarmin për përhapjen e koronavirusit në fasoneri dhe i kërkon qeverisë mbylljen e tyre në të gjithë vendin. Në hotelet e Durrësit, të cilat janë vënë në dispozicion të karantinës, janë zënë të gjitha dhomat teke dhe kështu kush kthehet në Shqipëri vetëm duhet të zëjë një dhomë me 4 shtretër duke paguar 28 euro në ditë dhe jo 7 euro, gjithashtu duhet të paguaj 4 bileta avioni. Report Televizion ka ndjekur një ditë grupin e punës epidemiologëve si nis puna në mëngjes me rastet e dyshuara deri në marrjen e tamponit për COVID-19. Ullet numri pacientëve të shtruar në terapi intensive në Itali, tendencë që vijon prej disa ditësh. Në rajonin e Lombardis janë 100 pacientë më pak, ndërsa gjatë 24 orëve të fundit janë regjistruar 575 viktima. Të frymzuar nga këngët e viteve të kaluara dhe letërsia shqiptare dhe ajo e huaj, artistët kanë sjellë nga shtëpitë e tyre copza shprese dhe momente të bukura për publikun. Shojmë në mënyrë më të zgjeruar të gjitha materialet e përgatitura nga Departamenti i Informacionit, ndërsa u kujtoj se këtë edicion lajmesh mund të ndiqni live edhe në faqen tonë zyrtare në YouTube Report TV. Kryeministri i Shqipërisë Edi Rama ka deklaruar ditën e sotme gjatë një komunikimi publik se do të falen të gjitha gjobat për këmbësorët apo drejtuesit e automjeteve që janë vendosur si pasojë e shkeljes së rregullave të karantinës, ndërsa ka deklaruar se do të rikthehen patentat apo automjetet të cilat janë të bllokuara nga policia si pasojë e kësaj veprimtarie. Ai ka deklaruar se nga java e ardhshme do të ndryshojë edhe mënyra e lejes për automjetet, ku tani më nuk merret tek policia, por një herë në javë tek Albania, ndërsa nesër deri në orën 11 pensionistëve do u lejohet të dalin nga shtëpitë për të bërë pazaret në një kohë kur gjithë pjesa tjetër e popullsisë do të jetë në karantinë të detyruar deri ditën e hënë. Pas konsultimit me homologët austriak dhe suedez, kryeministri Edi Rama njofton se ka vendosur të falë të gjitha gjobat e vendosura deri më tani për shoferët dhe këmbësorët që kanë shkelur masat e vendosura për koronavirusin. Janë ekzekutuar deri tani 7.107 gjoba për këmbësor dhe 1.941 gjoba për drejtues automjeti, të cilat janë shoqëruar me pezullim të lejes drejtimit për 3 vjet dhe bllokim të automjetit. Ne sot kemi vendosur mos ekzekutimin e të gjitha këtyre gjobave dhe kthimin tek gjobiturit të të gjitha patentave dhe të të gjithë mjeteve të bllokuar. Kryeministri u dha leje pensionistëve për të dalë gjatë fundjavës, me qenë se për të gjithë të tjerët do të jetë ndaluar. Tani nesër, duke qenë se gjithçka do të jetë mbyllur për të gjithë, siç e kemi paremëruar, pensionistët do të mund të dalin. Jo për vizita, as për domino apo ulje shumë të rrezikshme në grup, po për ajrosin dhe ecje në këmbë deri në orën 11 paradite dhe jo më shumë se me një tjetër pensionist, duke ruajtur natyrisht distancën e tyre të sigurisë. Duke filluar nga java e ardhshme, do të ketë disa lehtësime për qarkullimin e këmbësorëve dhe automjetëve. Çdo qytetar mund të dalë me makinë personale për të shkuar dhe ardhur nga puna e lejuar, duke hequr kështu autorizimin, por duke marrë leje te portali i Albania. Kryeministri shpjegon se si do të funksionojë. Javën e ardhshme në platformën i Albania do të mund merret njësoj si për këmbësorët një autorizim javor për gjithë ata që janë në punët e lejuara. Dhe automjeti do të mund lëviz për vajtje ardhje në punë
me vetëm një njeri tjetër brenda në sedinë e pasme diagonal, i cili mund të jetë vetëm një koleg në të njëjtin vend pune. Por si mund të lëvizin ata që kanë probleme shëndetësore? Ne do të autorizojmë edhe lëvizjen me automjet për arsye shëndetësore, duke parë që shpesh unë personalisht dhe të tjerë kolegë kemi ndeshur në ankesa legjitime për arsye shëndetësore. Ama ky autorizim do duhet mbështetet nga një dokument mjekësor që drejtuesi i automjetit duhet ta mbajë me vete. Dhe edhe për këtë, leje marsi duhet ta lexoj mirë pasojën penale që vjen nga shkelja e mundshme. Kryeministri Edi Rama ka bërë me dije se nga kjo betejë për një periudhë 4 mujore nga maj në qershor, parashikimi i qeverisë është për gjysmë miliard humbje në buxhetin e shtetit. Kjo shtëpi, ky shtet, kjo qeveri përpasoj ka humbur si rezultat i kësaj lufte 100 milion euro në muajin mars, 170 milion paka shumë në muajin prill dhe me gjas do të mbas po kaq 170 milion në muajin maj dhe paka shumë 100 milion në muajin qershor. Javën e ardhshme do të punojnë edhe bizneset të tjera lirisht brenda fashës së përcaktuar. Lista e bizneseve të shtuara do të bëhet publike ditën e nesërme në portalin e-Albania. Brenda një viti, buxheti i vitit 2021 është rishikuar 2 herë nga ana e qeverisë shqiptare dhe pasojat e tërmetit të 26 nëntorit apo pandemisë COVID-19 kanë bërë që të ketë ndryshime të rëndësishme. Kështu Report Televizion ka zbuluar se nga do të sigurohen fondet që pritet të prekin kontrata si ajo e Rapiskanit, rrugës së Arbrit apo inceneratorëve Fier dhe Elbasan. 7 miliard lekë është fondi i përcaktuar për paketën e dytë financiare për të shpërndarë ndihmën prej 40.000 lekësh për 176.000 të punësuar në biznesin e madh dhe të vogël. Kjo mbështetje financiare solli edhe ndryshimin e dytë të buxhetit brenda vetëm një muaj. Po ashtu, në këtë akt normativ përfshihet edhe fondi prej 15 miliard lekësh si garanci sovrane për bizneset që do të marrin kredi për pagat e punonjësve. Po nga do të sigurohen këto fonde? Report TV mëson se ato nuk do të merren hua apo kredi, por do të sigurohen nëpërmjet alokimeve brenda buxhetit. Në aktin e ri normativ për buxhetin, qeveria ka vendosur të ulë shpenzimet e buxhetit qendror me 7 miliard lekë, kështu nga 414.2 miliard që ishin në aktin e parë normativ. Ky zë tashmë është ulur në 407.2 miliard lekë, në mënyrë që të reflektohet rritja e fondit për emergjencën COVID-19. Sipas relacionit shoqërues, janë shkurtuar me 829 milion lekë shpenzimet e personelit, janë shkurtuar me rreth 1.28 miliard lekë edhe shpenzimet operative, po ashtu duke marrë parasysh ngadalësimin e aktivitetit të institucioneve buxhetore për periudhën mars-maj, është reflektuar kursimi i 582 milion lekëve. Nga ana tjetër, 700 milion lekë do të merren nga kontrata vjetore e skanimit në dogan apo Rapiskani. Në relacion thuhet se 4.25 miliard lekë janë marrë nga pagesat e parashikuara për investime të brendshme. Konkretisht 1 miliard lekë nga projektet e shkollave, rreth 1 miliard lekë do të merren nga projekti i rrugës së Arbrit, po ashtu rreth 1 miliard lekë do të kursehen nga Ministria e Mbrojtjes, si dhe do të merren 800 milion lekë nga kontratat e inceneratorëve Fier dhe Elbasan, ndërsa nga investimet e huaja do të kursehen rreth 634 milion lekë. Në aktin e dytë normativ, zëri i kontingjencës për paketën sociale anti-COVID-19 arrin në vlerën e 13.5 miliard lekëve, ndërsa mbetet i pandryshuar deficiti buxhetor në nivelin e 68.6 miliard lekë. Flasim për bilancin 24 orësh të COVID-19 në Shqipëri, ku si pasojë e rezultateve të testimeve, 21 persona kanë rezultuar pozitiv, duke quar në 539 numrin e personave të infektuar me COVID-19. Pas Tiranës, qarku i dytë më i prekur mbetet Shkodra, 94 në totale 11 në 24 orë, ndërsa hartës të prekurve i është shtruar edhe Kurbini me 2 raste të reja. 21 raste të reja me COVID-19 janë shënuar në 24 orët të fundit nga 253 persona të dyshuar që janë testuar. Në total, numri të prekurve ka shkuar në 539. Dje janë testuar 253 persona të dyshuar me COVID-19, dhe nga rezultatet e testimeve janë konfirmuar 21 raste pozitiv.
Deri në këto momente janë testuar 5.080 raste të dyshuara dhe prej tyre janë konfirmuar pozitiv 539 raste. Gjatë 24 orëve të fundit janë shëruar 6 pacient duke e çuar numrin e të shëruarve nga koronavirusi në 283. Për të gjashtën ditë radhazi, numri të shëruarve e ka tejkaluar numrin e personave që janë aktualisht pozitiv. Listës me qytetet e prekura i shtohet Kurbini me 2 raste. Ndë rastet e reja, kemi 11 që i përkasin Shkodrës, 4 Tiranës, 4 Krujës dhe Hartës i shtohet dhe Kurbini me 2 raste. Në 2 spitalet Covid janë të shtruar 43 pacient dhe vetëm 4 janë të intubuar. Ju informojmë se në shërbimin infektiv aktualisht janë 35 të shtruar, 7 prej të cilve janë në terapi intensive. Ndërsa në spitalin Shepqet Ndroqi ose Covid-2 gjenden 8 pacient të shtruar, 4 pacient janë në reanimacion të intubuar, ndërsa 4 prej tyre janë në pavion. Numri i jetëve të humbura nga Covid-19 në vendin tonë është 26. 9 grupe epidemiologësh janë në Tiranë, të cilët janë duke u marrë me situatën e shkaktuar nga Covid-19 dhe dalin në terren çdo ditë për gjurmimin e rasteve të dyshuara dhe identifikimin e tyre. Report Televizion ka ndjekur ditën e sotme rrugtimin që ata bëjnë që nga rastet e dyshuara deri tek marrja e tamponeve. Në njësinë vendore të kujdesit shëndetësor Tiranë janë 9 grupe epidemiologësh të cilët dalin në terren dhe shkojnë pranë rasteve të dyshuara për të bërë tamponin. Sot ne do të jemi pranë tyre për të ndjekur një rast të dyshuar dhe se si ndodh e gjithë procedura. Aurora Xhixha është një prej epidemiologëve që çdo ditë del në terren për të shkuar pranë personave që kanë shfaqur simptoma të Covid-19 dhe u merret tamponi. Aurora tregon se çdo mëngjes njihen me rastet e reja të dyshuara dhe më pas dalin në terren. Ngarkesa shfaqet që në mëngjes, çdo mëngjes ne jemi në kontakt me drejtoreshën e njësisë vendore të kujdesit shëndetësor rajonal Tiranë, zonjën Valbona, në mbledhjen e mëngjesit duke raportuar domethënë rastet, domethënë një pas një, dhe më pas duke shpjeguar domethënë situatën, apo duke marrë vendimet se cila prej rasteve domethënë duhet të tamponohet, duhet të marrim tamponin nazofaringal. Informacioni nga tek ne vjen nëpërmjet 127-s. Veshja me masat mbrojtëse para se të shkojnë pranë rasteve të dyshuara është një ndër hapat kryesor për të mbrojtur dhe për të qenë të sigurt. Para se të dalin në terren, grupi prej 3 personash duhet të vendosin 3 maska, 3 paloresa, syze dhe helmeta mbrojtëse. Ky është momenti që do të nisemi pranë një rasti të dyshuar në rrugën Jordan Misja në Tiranë. Ky është momenti që neve do ngjitemi sipër për të marrë mostrat tampon Covid-19 për personat e dyshuar. Pasi zbresin nga banesa e rastit të dyshuar, epidemiologët heqën sipas procedurës veshjet mbrojtëse dhe i fusin në një qese për t'u eliminuar më pas përmes djegjes. Pasi u merret tamponi personave të dyshuara, më pas ato sillen në Institutin e Shëndetit Publik, ku ndodhet edhe laboratori certifikuar për të kryer analizat e koronavirusit. I gjithë procesi përfundon këtu dhe pas 8 orësh dalin përgjigjet e analizave. Kryeqyteti mban numrin më të lartë të rasteve me Covid-19. Për zonat më të nxehta janë rastësir tek Fresku dhe tek zona ish stacionit të trenit. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka akuzuar ditën e sotme qeverinë se po vonon me mbylljen e vasonerive, të cilat sipas tij janë kthyer në vatra të reja të përhapjes së Covid-19 në vendin tonë. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha u shpreso se fasonerit janë vatrat e reja dhe më të rrezikshme të përhapjes së virusit Covid-19 në Shqipëri. Reagimi i Bashës erdhi pasi 2 zonja, të cilat punonin në fasoneri në Krujë, kanë rezultuar të infektuara. Basha u shpreh se qeveria vepron me shumë vonesë dhe se po fshih informacionin për numrin e të infektuarve. Kreu PD-s shtoi se është përgjegjësia e qeverisë që të marrë masa dhe të veprojë me shpejtësi. Fasonerit janë ndër vatrat më të rrezikshme për përhapjen e shpejtë të virusit. Rastet e infeksionit në fasoneri dhe përhapja e tyre me shpejtësi të frikshme kërkon ndërhyrjen urgjente nga qeveria. Është në përgjegjësinë e qeverisë të ndalojë përhapjen e virusit tek qytetarët. Basha i kërkoi qeverisë që të mbyllë menjëherë të gjitha fasonerit në të gjithë vendin. Nuk ka më kohë për refuzime kokëforta pa argumenta. Qeveria duhet urdhërojë menjëherë mbylljen e fasonerive në të gjithë vendin. Bashkë me to duhet mbyllen të gjithë vendet me grumbullimet mëdha punojësish.
Qeveria duhet të shoqërojë me masa konkrete për mbështetjen financiare të punonjësve dhe biznesit këtë masë. Kryedemokrati pretendon se qeveria po vepron me vonesë për përballimin e infeksionit. Më herët, Basha propozoi që në mekanizmin e gjurmimit të rasteve të reja me Covid të përfshihet edhe pushteti vendor. Sistemi i riadhesimit të qytetarëve shqiptarë të cilët kanë mbetur jashtë kufinjve, por që duhet të karantinohen për të rritur sigurinë e masave ndaj Covid-19, duket se nuk do të funksionojë për shkak se në hotelet e Durrësit, të cilat janë vënë në dispozicion të karantinës, në fakt janë zënë gjitha dhomat teke dhe kështu kush do të kthehet nga Shqipëria duhet të zejë një dhomë me 4 shtretër, duke paguar 28 euro në ditë dhe jo 7 euro, por problemi vërtet qëndron se është një gafë organizative dhe një emigrant duhet të blejë edhe 4 bileta avioni edhe kur udhëton i vetë. Kështu ka deklaruar një emigrant nga Roma për telefon pra në Report Televizion, duke deklaruar se ka telefonuar Air Albania dhe kanë konfirmuar se kjo është procedura dhe ata nuk mund të bëjnë asgjë. Dhe pyetje se si mund të përnotohen 4 bileta kur personi që fluturon është vetëm një, kompania i përgjigjet, shkruani të njëjtin emër 4 herë. Njëzet e 2 emigrantë shqiptarë të cilët janë karantinuar në një hotel në Gjirokastër pasi kanë kaluar përmes pikës kufitare të KKV-s kanë shprehur shqetësimin për Report Televizion në një lidhje telefonike. Lino Veizaj, njëri prej këtyre emigrantëve, thotë se nuk ka aparat mjaftueshëm që të përballojnë fjetjen dhe ushqimin në hotel. Rreth 22 emigrantë shqiptarë të cilët janë karantinuar në një hotel në Gjirokastër pasi kanë kaluar përmes pikës kufitare të KKV-s, kanë shprehur shqetësimin e tyre në një lidhje telefonike për Report Televizion. Një nga emigrantët Lino Veizaj thotë se nuk kanë para mjaftueshëm që të përballojnë fjetjen dhe ushqimin në hotel. Ne kemi prej 7 ditësh që rrim këtu në hotel. Po. Edhe lek s'kemi me, lek do hotelit na i morën, bukën e paguajmë na xhepi. Veizaj shprehet se as familjarët nuk kanë mundësi që t'i dërgojnë parat, madje ai shkon më tej duke thënë se kanë ngelur të hidhemi nga balkoni. Emigranti kërkon që t'i kthejnë në shtëpi, pasi duhet të qëndrojë edhe 8 ditë, por sipas tij nuk ka më asnjë të ardhur. Asnjë të ardhur, ku të vemi ne të marrim lek, kurse na i dërgojnë, nuk s'kam njerëz në shtëpi, për shembull, tjetri s'ka njerëz në shtëpi, me çfarë ku di marri do lek, çu zem mbyll. Ushqimin e paguajmë na xhepi, hotelin ne kemi bërë kontratë 20.000 lekë. Vetëm këtu të shkallojmë, ti vemi na gati 200 lekë kemi. E kuptoj. Okej, e dim, po neve ku na dalin analiza, na dalin mirë, pse mos i bëjmë shtëpi tonat. Një tjetër shqiptar që po qëndron në hotel në Gjirokastër në një komunikim për Report Televizion, thotë se nuk ka para për ushqime. Një sufllaqe në Gjirokastër thotë ai kushton 200 lekë të rinj. Pullum Kadiusta se ka shkuar në Itali më 1 janar, pasi një kushuri i tij ishte sëmur. Prej ande ka shkuar në Greqi ku është karantinuar 14 ditë. Përskys unë jam fut me datë mie ke përskys në Itali, nga Italia kalova në Greqi 14 ditë garantinë atje, si familjar, edhe kam 2 fëmijë ke shtëpia dhe gruan. Për një javë në skundën fare, ai fast food dia thotë 2000 lekë di sofrati, ta duhet 3 herë si do ne. Të gjithë shtetasit shqiptar që futen në atë dhe duhet të karantinohen në hoteli 14 ditë, si mas në kuadër të koronavirusit, pasi kalojnë në tokën neutrale në kufi, emigrantët kanë rënë dakord që të strehohen në hotel me një kosto të caktuar. Do të flasim për panoramën e tregjeve në Bashkinë e Kamzës, e cila para ditën e sotme nga një vëzhgim i bërë herët nga Report Televizion tregoi se ishte jashtë çdo kushti dhe jashtë çdo masë të marrë për të përballuar Covid-19. Tregtarët nuk respektonin distancat e sigurisë mes tezgave, nuk ishte dorza dezinfektant apo edhe probleme të tjera pra të cilat janë shfaqur, ndërsa menjëherë pas bërjes publike të rastit në Report Televizion, policia dhe ushtria mbërriten atje duke ofruar në orët e pasdites një panoramë tjetër. Kamera e Report Televizion zbulon se në tregun e Kamzës nuk zbatohen masat e sigurisë për parandalimin e përhapjes së Covid-19. Pa distancim social, masivisht pa maska e doreza, qytetarët tregtar janë dyndur në tregun e frutave perimeve në Kamës. Janë këto pamje të xhiruara rreth orës 10:30 të paradites të kësaj të premte. Në këtë treg nuk mungojnë as pensionistë, si ata që tregtojnë si ata që blejnë. Ndërsa të pyetur nga Report Televizion, ata shprehen se kanë dalë se nuk kanë se me çfarë të ushqehen. Pazar kur s'lejohet dilni. 2 sekonda, ka 2 javë se s'dalim.
Lejohet se është hyrë ligji. Sekonda, kom parasysh nuk e kemi fare problemat punë do hikin tani. Shita po duke ble. Unë jam duke shitur zëna. Po lejohet me dal pa mask, pa doreza në këto kushte. Dezinfektune. Keni dezinfektu. Po. Keni frikë nga virusit? Virusi o me ne. Pagova ato, drita pagova. Ne bune dy pazar, ha? Po dhe po I përshkoj në shtëpi. Pa dorëzim ke marr? Ja. Ti je pensionist? Pensionist. Po s'lejohet me dal. Po s'kam dalë ashtu ditë dola për më paguese ose kishim datën. A do ha unë aty? Po do hash normalisht, po s'kan ndihmu këta, nuk t'kan sjell në ushqim, të bëjnë ai pazar. Kush po shem? Shteti lokal bashkia. Mos e fole as dhe me ditë se jam ngjallun. Pashi kishe librezën e dritave, pagohet dritave? Po. Ja, do me po. Po dorëzime kështu leje ke morr apo? Po së mirë kush lej mua, ajo a kanë thonë pensionistat rrinë shtëpi. Si të pranon me pagujt dritat pensionistë? Sigurisht për me dhënë pare, po nuk diskutohet po. Pranojnë, ha? Sigurisht jo. I bone pazarët? Po bëra. Po s'lejohet me non me dal në këtë. Po çfarë bëjmë? Morë ilaçet e plakut. Morë ilaçet e bashortit, ha? Po, po. Po fëmijë s'keni dilnin ata t'i bonin pazarët? S'kem fëmijë, ku I kemi fëmijët? Po keni jashtë? Jashtë blloku, papa. Pa doreza, pa maska, pazare? Jo, nuk na dalin lek me ble çdo minutë. Si u dalin lekët? Blejmë çdo sekondë ushqim apo blejmë doreza, maska. Në treg nuk mungon as prania e policisë së rendit, asaj bashkiake dhe forcat e ushtrisë, ndërsa prania e kamerës vë rregull duke detyruar stafin e pushtetit lokal të kërkojë distancim dhe largim nga tregu të qytetarëve. Teksa minutat kalojnë, transmetimit të Report Televizioni përgjigjet kryeinspektori Faik Basha. Ai shpreh se prania e qytetarëve është vetëm në këtë orë. Unë në radhë parë do përfitoj duke u bërë thirrje gjithë qytetarëve të bëhen më të ndërgjegjshëm, të shmangin këto orare, të mos përfitojnë nga liria apo nga marrja e një autorizimi për të grumbulluar këtu. Nuk është çështje policore, nuk mundet asun si kryeinspektor, por asnjëri të kufizojmë 150.000 banor të vendosur nga një punës policie. Pas transmetimit të pamjeve të cilat të risjellin në vëmendje kaosin e disa ditëve më parë në tregun e kombinatit sot të stabilizuar dhe atë të Shkodrës, transmetimit të drejt të Report Televizioni u bashkua dhe kryebashkiaku Rakip Suli. Ai premtoi se të hënën në këtë treg do të vendoset tuneli dezinfektues dhe pullat e verdha të distancimit social, ndërsa pamjet të dyndjes pa rregulla në treg I komentoi si këndvështrim të kamerës. Varet se kanë dëshirën dhe ju. Dhe ne po të vëmë tani kamerën në këtë mënyrë, nga këtu ku jemi në bashk, jep sikur bëhet nami. Po të futemi brenda tregut, unë dhe ti bashk, nuk e asnjë individ që është më afër se 2 metra personi me person. Pse deri më tani ju se keni gjetë mundësinë ekonomike për të vendosur një tunel dezinfektues dhe disa pulla distancimi social? E para, nuk është problemi për ta bënë atë, se s'është një problemi madh, por është vetë tregu është shumë I vogël. Po ta shumë kujdes, distanca e tregut nuk shkon as 100 metra dinar. Dhe ne ata kemi porositur, por se brenda 2 ditëve do jetë vendosur dhe ajo e dezinfektimit. Ndalur tek të infektuarit në qytetin me afro 150.000 banor, zoti Suli tha për Report Televizion se deri më tani në bashkinë e drejtuar prej tij janë vetëm 2 të infektuar, një infermiere dhe një vajzë, të cilat qëndrojnë të karantinuara. Ashtu si besimtarët katolikë dhe ata ortodoks festën e Pashkës këtë vit do ta kremtojnë në një mënyrë ndryshe për shkak të karantinës së detyruar të shkaktuar nga Covid-19. Besimtarët deklaruan në Korçë për Report Televizion se ritualet fetare këtë vit do t'i kryejnë nga shtëpia. Asnjëherë më parë, Korça nuk ka ofruar një panoramë të tillë në javën e shenjtë të Pashkëve ortodokse. Sheshi përpara katedrales çdo vit për Pashkë shndërrohej në panairin e Poçarisë dhe produkteve të Baltës, ndërsa sot është krejtësisht I boshatisur. Në një situatë normale, mijëra besimtar ortodoks do të kremtonin të premten e zezë, duke shoqëruar epitafet e kishave të bashkuara, ritual ky I cili këtë vit mungoi. Sot besimtarët ortodoks nuk mundën të hynin brenda ambienteve të kishës Ringjallja e Krishtit për shkak të masave të ndërmarra në kuadër të Covid-19. Ditën e sotme në qytetin juglindor kanë qenë të shumtë besimtarët që kanë dashur të kryejnë ritet pranë katedrales Ringjallja e Krishtit në qytet, por mbyllja e kishave në kuadër të masave parandaluese të Covid-19 bëri që qytetarët të ktheheshin në banesat e tyre pa shkelur brenda ambienteve të kishës. Ata thanë për Report Televizion se kjo situatë ka bërë që të mos festojnë Pashkën, ashtu si e kërkon tradita.
madje ata shtojnë se flakën do ta ndezin nga balkonet e shtëpive të tyre. Zoti është gjithmonë me ne, sido që thimin çfarë do lloj kushtesh që jemi. Kisha ishte mbyllur. Ç'ndësi ka? Ne jemi s'është nevoja as ka të bëj guri dhe as një gjë dhe njerëzia të tëra ai që beson. E gjetët mbyllur kishte? Mbyllur. Nuk e di pse është mbyllur. Po erdha për të qeretisur Zotit. Si do i festoni këto Pashkë këtë vit? Ndryshe. Brenda. Keni marrë qërinj? Po. Për festin e parë. Po do t'i ndezim në shtëpi. Po patëm mundësi mund të dalim në orën 12, po. Pa, shumë bosh. Korça është shumë ndryshe nga vitet e tjera, shumë bosh. Si do i festoni ju? Me familje. Ceremonia e parashikuar nga Mitropolia e Shenjtë për javën e madhe të Pashkës, gjithashtu edhe për ceremoninë e varrimit të Krishtit, të premten e zezë janë anulluar për shkak të situatës së Covid-19. Ndërsa përgatitjet fetare për besimtarët ortodoks, të cilat do të kulmojnë në mesnat aty edhe ku sipas tyre pra do të ketë edhe një meshë të shenjtë, janë mbajtur edhe para pak minutash në katedralen ortodokse këtu në kryeqytet. Siç mund të kuptohet ose siç është parë edhe tek pashkët e katolikëve, nuk ka asnjë person në këto mesha të shenjtë të cilat janë duke u mbajtur si pasojë e kushteve të shkaktuara nga pandemia globale Covid-19, ndërsa drejtuesit e këtyre ceremonive fetare janë lutur mes të tjerash këto vite edhe për një normalizim më të shpejtë të situatës dhe për një rikthim të besimtarëve në jetën normale, ndërsa besimtarët të pyetur nga Report Televizion më herët kanë deklaruar se do të ndjekin nëpërmes mediave pra meshat e shenjta dhe për këtë arsye do të ketë pikërisht edhe rituale nga shtëpia. Adjel Qausha, 24 vjeç i kërkuar për trafikim të lëndëve narkotike, është arrestuar nga policia e Vlorës pasi ishte në kërkim që në vitin 2017. Ndaj Qausha, gjykata e posaçme për korrupsionin dhe krimin e organizuar ka caktuar masën e sigurisë arrest në burg pas akuzave të përfshira në trafikim të lëndëve narkotike drejt Italisë. Qausha sipas hetimeve është implikuar për ngjarjen e ndodhur më 13 janar 2017 në ankonat e Italisë, ku është kapur një sasi e konsiderueshme lëndë narkotike, marijuane prej 2 tonë 530 kg. Gjatë 24 orëve të fundit janë evidentuar 75 drejtues mjetesh që kanë shkelur urdhrin e ndalim qarkullimit, të cilët janë dëshkuar me heqje të lejes së drejtimit dhe bllokim mjeti, por siç ka deklaruar kryeministri ditën e sotme, të gjitha gjobat janë falur. Mes një sër ligjesh dhe aktesh normative, ku vendi i Shqipërisë ka miratuar në seancën e sejentes edhe aktin normativ të datës 15 mars 2020, i cili parashikon masat kryesore ndëshkuese për individët dhe bizneset që shkelin rregullat e përcaktuara nga qeveria gjatë periudhës pandemike. Mes një sër ligjesh e aktesh ku vendi i Shqipërisë miratoi në seancën e sejentes edhe akti normativ të datës 15 mars 2020, i cili parashikon masat kryesore ndëshkuese për individët dhe bizneset që shkelin rregullat e përcaktuara nga qeveria gjatë periudhës pandemike. Konkretisht bëhet fjalë për 25 masa ndëshkuese që tashmë kanë marrë votën e kuvendit dhe janë në fuqi. Kështu, drejtuesit automjeteve të cilët nuk zbatojnë oraret e ndalimit të qarkullimit dënohen me heqje të lejes së drejtimit për një periudhë 3 vjeçare dhe me bllokim të mjetit. Nga ky rregull përjashtohen personat e autorizuar nga organet kompetente. Ndërsa këmbësorët që nuk zbatojnë oraret e përcaktuara të lëvizjes dënohen me gjobë në masën 10.000 lekë dhe me bllokim 3 muaj të automjetit privat, nëse disponon një të tillë. Nëse lëvizin në përparshje në këmbë apo me biçikletë dhe motor, dënohen me gjobë si këmbësorët dhe u bllokohet mjeti lëvizjes për 3 muaj. Për sa i përket bizneseve, rritja e çmimit të shitjes së mallrave, barnave e pajisjeve mjekësore dënohet me gjobë 5 milion lekë për tregtuesin me shumicë dhe 100.000 lekë për tregtuesin me pakicë. Në rast përsëritje u mbyllet veprimtaria 6 muaj. Subjektet që eksportojnë barna dhe pajisje mjekësore pa autorizim të posaçëm të Ministrit të Shëndetësisë kanë gjobë deri në 5 milion lekë dhe ju sekuestrohet barnat dhe pajisjet. Në rast përsëritje ndalimi i aktivitetit deri në 6 muaj. Tek masat e miratuara nga kuvendi është kusht që të gjitha subjektet që tregtojnë produkte ushqimore dhe produkte të tjera me shumicë janë të detyruar të marrin masa për mbajtjen e rezervave që tregtojnë për një periudhë 3 mujore ose në përputhje me gjatësinë e produktit me qëllim përballimin e situatës së shkaktuar nga infeksioni COVID-19. Gjatë periudhës së pandemisë është ndaluar organizimi i aktiviteteve publike. Organizimi i tyre gjobitet me 5 milion lekë gjobë. Po kështu është ndaluar në mënyrë kategorike hyrja e familjarëve të pacientëve në ambientet e shërbimit të urgjencës mjekësore pa leje të posaçme. Përndryshe ndëshkohet me gjobë.
Shtetasi i cili hyn në territorin e Shqipërisë dhe nuk deklaron ardhmjen e tij nga zonat e prekura nga infeksioni COVID-19 gjobitet me 700.000 lekë. Shtetasi i cili hyn nga zonat e prekura në territorin e vendit që nuk vetë karantinohet për një periudhë 14 ditore në ambientet e banesës së tij do të gjobitet me 700.000 lekë. Shtetasi i cili vjen nga zonat e prekura dhe nuk zbaton urdhrin e dhënë nga organet kompetente për vetë karantinimin e detyrueshëm do të gjobitet 700.000 lekë gjob. Gjatë periudhës së pandemisë, të gjitha institucionet arsimore, çerdhet dhe kopshtet publike dhe jo publike që nuk mbyllin aktivitetin e tyre për periudhën e paracaktuar nga autoritetet kompetente do dënohen me gjob 5 milion lekë. Në rast përsëritje ju shtohet edhe mbyllja e veprimtarisë për një periudhë 6 mujore. Baret, lokalet, restorantet dhe klubet që nuk respektojnë urdhrin për të qëndruar mbyllur dënohen me gjob në masën 1 milion lekë dhe në rast përsëritje ju shtohet dhe mbyllja e aktivitetit për një periudhë 6 mujore. Gjobat dhe masa ndëshkuese janë parashikuar edhe për subjektet dhe individët që lejojnë zhvillimin e aktiviteteve sportive, sociale e kulturore. Edhe punonjësit e forcave Renea në Shqipëri kanë kërkuar maska dhe dezinfektant për të mbrojtur gjatë punës së tyre në terren nga COVID-19. Sipas tyre kërkohen 2500 maska dhe doreza për të mbrojtur efektivët gjatë të gjitha operacioneve të cilat janë bërë publike, pra dhe duhet të vijojnë pikërisht për të mbrojtur edhe jetën e tyre. Nëpërmes një kërkese zyrtare, ata kanë kërkuar pra likuidimin financiar të bëhet pasi malli të përmerret në dorëzim nga ana e tyre. Me të tjera informacionet të rëndësishme nga aktualiteti, na njeh një blok informacione shkurt. Një 31 vjeçar banues në Shupens Dibër është vënë në prangat e policisë pasi ishte shpallur në kërkim ndërkombëtar për vjedhje me armë. Është arrestuar shtetasi Ervis Mura, i cili njihet ndryshe dhe me emrin Ervis Mana. 31 vjeçari do të dërgohet në Itali për të kryer dënimin. Gjykata në Itali e ka dënuar 31 vjeçarin me 5 vjet burg për kryerjen e veprës penale vjedhja me armë, e parashikuar nga Kodi Penal italian. Një 44 vjeçar është arrestuar në flagrancë nga policia e Durrësit pasi hapi lokalin në kundërshtim me aktin normativ, si dhe mbante armë zjarri pa leje. Pas kontrollit të ushtruar në lokalin e tij në lagjen numër 18 Durrës, shtetasit e L ju gjetën dhe ju sekuestruan në cilësinë e provës materiale një armë tip pistolet. 44 vjeçari vijonte të mbante hapur lokalin edhe pse është vendosur mbyllja në kuadër të masave për mbrojtjen dhe parandalimin e COVID-19. Policia e Vlorës ka arrestuar nënën e një të burgosur e cila ka tentuar që të fusë drogë në ambientet e paraburgimit të IVP-s në Vlorë. Shtetase me iniciale SS, 62 vjeç, ka shkuar për t'i dërguar ushqimin djalit të saj, i cili vuan dënimin për veprën penale në fushën e narkotikëve. Pas kontrollit të ushtruar, në mes ushqimeve është gjetur një sasi lëndë narkotike prej 100 gram e dyshuar kanabis sativa. Flasim për informacionet nga ekonomia, ku me përhapjen e COVID-19 është rritur edhe numri i përdoruesve apo i blerësve online, por që kjo mënyrë blerjeje ka dhe rreziqet e veta për shkak se në internet qarkullojnë shumë mashtrues, ndërkaq COVID-19 duket se ka mbyllur bizneset fizike, duke kthyer vëmendjen nga blerja përmes internetit. Vimi i aktivitetit online është një nga zgjedhjet që ka bërë një kategori biznesesh, në këtë kohë ku shumica e aktiviteteve ekonomike fizike është pezulluar, si pasojë e masave të marra kundër përhapjes të COVID-19, nga 361 kompani të bëra pjesë e anketës së Këshillit të Investimeve, 81 e bizneseve janë përgjigjur se kanë përdorur shërbimet online, ndërkohë të pyetur nëse në të ardhmen mund të ndryshojnë planet e investimit, duke u përqendruar më së shumti online, rreth 42% e tyre janë përgjigjur pozitivisht dhe kryesisht sektori i shërbimeve. Pranvera Rapushi, drejtuesja e një kompanie të shitjeve online, thotë se kjo periudhë ka ndihmuar këtë mënyrë të bërit biznes për të zhvilluar më tej, ndërkohë që shqetësim madhor mbetet informaliteti. Në fakt, biznesi online vitet e fundit ka hasur një zhvillim shumë të madh, aq më tepër në këto ditë karantine, ku të gjitha dyqanet fizike janë të mbyllura, të gjithë qytetarët duhet të qëndrojnë në ambientet e tyre në shtëpi, kështu që në këto kushte është favorizuar edhe më tepër, duke u zhvilluar me hapa shumë të mëdha. Por nga ana tjetër, siç po zhvillohet me hapa të mëdha, kemi edhe këto faqet informale që kanë dalë si kërpulla pas qiut dhe po zhvillohen me hapa të mëdha dhe ato. Ju dëmtojnë? Sigurisht që po, sepse ka një informalitet shumë të theksuar, nuk janë të deklaruar në aktivitetet që ato bëjmë. Nga ana tjetër, kjo mënyrë të bërit biznes ju jep mundësinë kompanive që të ridimensionojnë aktivitetin e tyre. Pra nëse një kompani përpara se të përhapej pandemia ishte e fokusuar tek shitja e veshjeve, tashmë biznesi po shkon drejt kërkesës konsumatore, që mund të jetë edhe për ushqim. Ky ndryshim ka ndodhur edhe në kompaninë që drejton Pranvera Rapushi.
Faktikisht kjo ishte një situatë e papritur për të gjithë ne. Ne fillimisht kemi qenë të fokusuar te kategoria e veshjeve, pra fashioni, por në pasojë të krizës që ndodhi, sigurisht që ne do duhet shikonim çfarë do vendosim risi dhe inovacion në kompaninë tonë që mos të stopohej ky lloj aktiviteti, por ta zhvillonim akoma më tej. Ka pasur kërkesa për sa i përket produkteve healthy, që do të thotë që nga çajrat, që nga produktet bio, që në një farë mënyrë janë zhvilluar edhe fermat me produktet e tyre, që mos ta stopojnë aty këtë prodhimtari, por t'ia çojnë konsumatorit në ambientin e shtëpisë të tyre. Po ashtu ajo thotë se në përgjigje të kërkesës së klientëve, ata lidhen marrëveshje me depot farmaceutike për shitjen e maskave, por paralelisht me tregtinë informale, kjo periudhë është shfrytëzuar edhe nga bizneset informale. Në fund të muajit mars ishte Europol dhe Interpol që zbuluan dhe ndaluan një tentativë për të mashtruar autoritetet gjermane shëndetësore, duke i ushitur atyre miliona maska jo ekzistuese në mesin e pandemisë së koronavirusit. Agjencia Europiane për zbatimin e ligjit njoftoi se 2 kompani ishin kontraktuar nga kompania gjermane muajin e kaluar për të blerë maska mjekësore në vlerën e 15 milion euro. Po ashtu në vendin tonë autoriteti i konkurrencës zhvillon një treg në rrjetin e tregtimit me shumicë dhe pakicë importues dhe depo farmaceutike apo farmaci të materialeve paramjekësore, pasi kishte abuzime të mëdha në çmime. Flasim për informacionet nga rajoni ku një pjesë e kabinetit qeveritar në Republikën e Maqedonisë së Veriut është vetë izoluar pasi kanë patur kontakt me kryetarin e komunës së Kumanovës, i cili ka rezultuar i infektuar me COVID-19. Ministri i Arsimit atje Arbër Ademi gjatë një lidhje për Report Televizion ka deklaruar se janë të gjithë mirë me shëndet, por vendimi u mor si mas paraprake sigurie. Ai tha se janë këshilluar bizneset që të mos heqin asnjëri nga puna, ndërsa punonjësit nuk duhet në asnjë mënyrë të firmosin largime. Një takim pune disa ditë më parë me kryetarin e komunës së Kumanovës, i cili doli i infektuar me COVID-19, ka futur në vetë izolim një pjesë të kabinetit qeveritar në Maqedoninë e Veriut. Mes tyre është edhe ministri i Arsimit Arbër Adem, i cili në një lidhje të drejtë për drejtë nga Shkupi për Report TV tregoi se si është të drejtosh nga shtëpia. Me të kuptuar lajmin se kryetari i komunës së Kumanovës ka rezultuar pozitiv komisioni për sëmundje infektuese, ka dhënë këshillat e menjëhershme paraprake, duke na sugjeruar që të qëndrojmë në shtëpi këtyre ditëve dhe gjatë ditëve në vijim sigurisht se do të testohemi, përfshirë këtu edhe kryeministrin e vendit. Fatmirësisht asnjëri prej kolegëve nuk ka paralajmëruar se ka simptoma. Ora policore, si që quhet atje karantina e detyruar, ka lënë shumë punëtor pa punë rrjedhimisht pa të ardhura mujore, si po i përballon Maqedonia e Veriut pasojat ekonomike. Po ndërmerren masa konkrete në drejtim të sigurimit të pagave, paktën minimale për dek caktuara të ekonomisë, të cilët pësuan në këtë valë të parë të goditjes së virusit COVID-19. Paga minimale është 14.500 denar, që është diçka më tepër se 220 euro. Lëshim nga puna, po ndërprerja të marrëdhëniet punës, gjithashtu është ndaluar që e njëjta të ndodhë dhe kemi apeluar e kemi rekomanduar që edhe punëtorët mos të nënshkruajnë ndërprerje të detyrueshme të marrëdhënies së punës. Ndryshe nga Shqipëria, në Maqedoninë e Veriut duket se nuk ka debat politik për testimet në popullat. Nuk është një çështje e diskutueshme, kontestueshme. Testimi rekomandohet për personat të cilët dyshohen se janë të infektuar apo të cilët kanë manifestuar simptome. Maqedonia e Veriut aktualisht regjistron 1117 të prekur nga COVID-19, nga të cilët fatkeqësisht 49 kanë humbur jetën. Flasim për informacionet ndërkombëtare, duke ndalur tek bilanci 24 orëve të fundit në Itali shkaktuar nga COVID-19, ku janë regjistruar si pasojë e simptomave të rënda edhe të tjerë persona që janë prekur nga COVID-19, ndërsa bëhet fjalë se vetëm në rajonin e Lombardisë tani më janë 100 pacientë në terapi intensive. Gjatë 24 orëve të fundit janë regjistruar 575 viktima, ndërsa ka edhe 3493 raste të reja.
Flasim për informacionet nga sporti. UEFA ka në plan të përfundoj kompeticionet evropiane në grusht dhe tashmë duket se është fiksuar në kalendar data për finalen e Champions League. Ajo parashikohet të luhet në datën 29 gusht në Stamboll, ndërkaq faza e grupeve të sezonit tjetër pritet të nisë në 20 tetor, por për më tepër ndjekim Andi Kapxhiun. Ka një datë re për finalen e Champions League të këtij sezoni që është ndërprerë për shkak të Covid-19. UEFA ka rrethuar në kalendar datën 29 gusht, si ditën kur do të zhvillohet finale e madhe e kompeticionit prestigjos. Ndeshje kjo që do duhet sipas parashikimeve në stadiumin Ataturk të Stambollit. Dëshira e gjithëve është që kompeticionit të shkohet deri në fund, por ende nuk është e përcaktuar qartë formula, pra mënyra se si. Po punohet dhe disa opsione që janë në tavolinë kanë të bëjnë me ndeshje teke apo edhe me një Final Four, por e gjitha kjo do të varet